transformimet moderne të koncepteve myslimaneve të profecis dhe praktikave normative të nderimit profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Çfarë do të thotë? Çfarë do të thotë kjo? Dhe cilat janë, le të themi, disa gjeti apo zhvillime kryesore që keni vazhguar në këtë fushë ulumtimi? Kjo është një fushë të cilën unë, si thua, sa kam nisur këtë punë, pra jam në zhvillim e sipër, po ka disa tema shumë të rëndësishme. Në qoftë se ne mendojmë për shembull se kush ka qenë një nga burimet më të rëndësishme, në sipas të cilit kanë mësuar rreth jetës së profetit muslimanët në periudhën moderne, dhe në qoftë se do pyesnim për rreth, njerëz shumë kush do përgjigjej dhe do përmendte për shembull filmin e mirënjohur Arisala ose The Message në anglisht, bukur, ku është mos gaboj Omar Sharif luan aty rolin e Hamzës, aktori i rëndësishëm grek. Do thoja është një aktor hollywoodian, Anthony Quinn luan rolin e Hamzës, ka absolutisht të drejtë. Omar Sharif është i Egjiptit. Ka absolutisht të drejtë. Ilen Papas duket ka luajtur rolin e Hindit. Ilen Papas. Tani shumë kush për shembull nuk e di, fjala vjen që dietarët e serit kanë qenë kundra këtij filmi. Dhe vin pyetja pse për shembull. Urdhra? Asu nuk e di them. Në qoftë se shef librin, me që po përmendim Rahmetliun Sejid al-Maliki, Al-Insanu al-Kamil, që ai ka shkruar rreth profetit alayhis salam, sirrës së tij, përshkrimit të tij në Shamail e tjerë, edhe ai e përmend këtë film si një zhvillim negativ të dijes rreth profetit. Unë po jap vetëm disa spunto këtu në çast. Në qoftë se shkruajmë tek një libër tjetër i mirë njohur i periudhës moderne, Fikusira të dëshmorit Said Ramadan el-Buti, rahmeti pas shpirti. Ai ankohet për dy fryma të rëndësishme, dy zhvillime të rëndësishme në periudhën moderne për sa i përket njohjes së profetit. Njëra, që është debati që ne përmendëm pakës rreth ndryshimit që ka ndodhur me përhapjen e vehabizmit në botë, por ai përmend edhe një zhvillim tjetër që është zhvillimi që sollën modernistët si Muhammed Abdu. Dhe Afgani gjithashtu. Dhe Afgani. Por Muhammed Abdu në fakt pati influencë sidomos në çështjen e profecisë, po për shkak të pozitës që ai kishte në. Edhe për shkak të pozitës. Dhe biles Sheh al-Buti në mënyrë të drejtë për drejtë, ai përmend këta njerëz që u vënë në pozita të rëndësishme nga kolonizatorët anglezë. Dhe sigurisht pozita e rëndësishme është pozita që ju dha Muhammed Abdus gjatë kontrollit anglez të. Pra diçka po ndodh këtu. Në qoftë se pyet pastaj muslimanët se kush është libri sirës më i njohur që kanë lexuar, probabilisht, duke filluar që nga Shqipëria e viteve 20, tek faqet e Zani i Lartë, e gjerë në Indonezi, probabilisht përgjigjja do jetë libri sirës së Muhammed Heikel. Që si që dhjetë ishte një intelektual politikan, edhe influencuar drejt për drejt nga njerës si Muhammed Abdu e Afgani. Atëherë, pse është kjo shqetësim për mënyrën se si po flitet për sirën? Një studim i kove të fundit, i profesor Andrew Hammond, i botuar, i cilë është historian në Universitetin e Oxfordit, ka një libër shumë të mirë të kove të fundit, dhe i flet pikrisht për këtë lloj debati që pati në mënyrë të veçantë rreth çështjes së profecisë midis Muhammed Abdu edhe Mustafa Sabrit. Dhe Mustafa Sabri, siç dihet, rahmetlia, ishte shehu Islam i fundit i Perandorisë Osmane. Osmane, patjetër. Vjen dhe gigant, le të themi, një gigant themi dhe kolos i dijeve islame dhe i ligjeve dhe i rregullave nomenklaturës së thuash të asaj kohe. Andrew Hammond vënë në dukje diçka shumë interesante, që siç dihet, Mustafa Sabri ishte i dënuar me vdekje në Turqi.
kemalistët kishin deklaruar që dhe vrisnin. Ai arratiset, biles është botuar kote fundit edhe një libër, një biografi shumë e shkurtër Mustafa Sabrit në Shqip, që fletë se ai kaloi një periudhë shumë shkurtër edhe në Shqipëri dhe kishte miqësi me Ismail Qemalin dhe figura tjera politike shqiptare, por ai shkon më pas edhe ngulet në Egjipt. Edhe ai alarmohet në Egjipt. Kur ai fillon lexon librat e Muhamed Abdus, edhe ndikimi që ato kishin tek një gjeneratë e re intelektualesh. Kjo dua të sqaroj që kjo nuk është për të, si thuash, për të etiketuar Muhamed Abdun, kishte një periudhë traumatike për mendimtarët dhe dietarët musliman. Kolonializmi ka qenë sigurisht një lloj traume të cilën ne sot as nuk mund ta perceptojmë, por duhet të kuptojmë se ku e kanë zanafillën këto ide. Një tjetër studim shumë i rëndësishëm i studiueses dhe unë kam pasur fati që të kem bisedë me të dhe mund gjithet biseda edhe në YouTube, Makshit Ansari, ajo adreson se si dy figura shumë të rëndësishme të mendimit musliman modern, nga një anë Muhammed Iqbal dhe nga anë atjetër Said Nursi, të dy ata përsëri kishin nga shqecimet themeltare, qëndrore, të mendimit të tyre çështjen e profecisë, se diçka po ndodhte në periudhën moderne. Tani pikrisht, ky është thelbi të cilën unë mundohem të kap në këtë studim të ri që kam filluar. Çfarë po ndodhte në ndryshimin e perceptimit të muslimanëve modern në lidhje me mënyrën se si ata kuptonin profetin, mënyrën se si ata kuptonin funksionin dhe rëndësinë e profecisë si event teologjik, si event hyjnor. Pse pikrisht ishte debati rreth çështjeve të mrekullive, një nga debatet thelbësore? Çfarë po ndodh në botkuptimin e njerëzve që e bëjnë, që i kthen ata në skeptik ndaj çështjes së profecisë, po edhe ndaj çështjes së mrekullisë? Në këtë kohë, figura të rëndësishme në Turqinë kemaliste kishin filluar të ngrinin pretendimin se profet, se ardhja e profecisë ishte një moment historik i tejkaluar dhe se ai nuk kishte asnjë lloj efekti në jetën fetare të muslimanëve të asaj kohe. Pra po ndodhte një lloj transformimi madhor në mënyrën se si muslimanët mendonin rreth dhe kur themi rreth profecisë, edhe mënyrën se si kuptohet marrëdhënia me Zotin. Kjo është pikërisht ajo që unë dua të analizoj tek puna ime studimore me cilën po merrem tani.